Vrasjet, grabitit me arme dhe unë, tentativa për vrasje, shfrydzim prostitucioni dhe trafiku i drogos, kresojnë veprat penale për të cilat policia ka bërë publike listën me 32 të kërkuar për qarkun e Elbasanit. Në listë për herë të parë, policia e shtetit bënë dhe foton zyrtarët të Suel Qeles, person dhe të cilit rëndon një masë sigurie arrest me burg për tentativën e vrasjes o punojnësve të policis. Tek më të kërkuar të policis, bëm pjesë dhe Klement Qala, personin dënuar si pjesë bandës e grabitisve të blindave me para në aksin Tiran Rinas ndërsa nuk mungon dhe një shtetas italian me identitetin Bruno Pometi, personi dënuar me 7 vite burg për vjedhje bankash. Kjo shtetas u prangos në janartë të këti viti në Itali, por për drejtsin shqiptara e ende nuk është ekstraduar dhe konsiderohet persona kërkim. Lazar Bicaj është një titër i kërkuar me rizik shmërit të lartë shëqërore i njohur në dryshësi ishantari bandës e serikut në njëjarët e vitit 1997, për të cilat a i është dënuar me 14 vitet të, të muaj burg. Ndër të kërkuar i të nëqarkun e Elbasanit nuk rezulton asë një grua, ndërsa bluti bërnë apel qëtëtarve të njëftën e numrat 112 dhe 129 në gjithë rras kur shohin një nga këtëta të kërkuar.